Kjara, kush duhet të dalë sonte? Duhet të dalë Luisi. Armando, kush duhet të dalë sonte? Po dhe unë për Luisin them. Kush duhet të dalë sonte Efi? Luizi, normal. Kush duhet të dalë sonte Tea? Luizi. Kush duhet të dalë sonte Ronaldo? Luizi. Tea? Luizi. Jordi? Luizi. Amos? Luizi. Kevina? Luizi. Olta? Luizi. Michela, kush duhet të dalë? Rove Kjarën? Luizi. Tani kur... Publiku ka vendosur se konkurenti i parë që mund të vazhdoj qëndrimin në shtëpinë Big Brother është Luizi. Hajde të fama! Hajde!